Sot me një atmosferë festive në shkollën Matilo Koreci u shpërndan dhurata për fëmijët e 3 komuniteteve parashkollorëve bashkë me fëmijët me fëmijëri të hershme nga kompania Bashkimi Rajsen me rastin e festës së vitit të ri. E ku të pranishëm ishin drejtori i shkollës Hilmi Rexhaj, drejtori i kompanisë Bashkim Rajsen Ardian Ukaj, si dhe shumë fëmijë, prindër dhe edukatorë si Ilma Bityqi, Selma Salihi, Irneta Mustafa, dhe edukatorë të tjerë para të pranishmëve. Ka folur drejtori i shkollës, i cili ka theksuar se fal bashkëpunimit që kemi me kompaninë Bashkimi Rajsen që na i kanë furnizuar këta parashkollor, por kemi dhe një bashkëpunim mjaft të madh edhe për në sfera të tjera. Në bazën e shumë aktivitete që kemi pasur në shkollë, përdorim këtë aktivitet me nxënësit parafillor dhe nxënësit në fëmijërinë e hershme, të bëhet nga edukatorët e shkollës tonë të 3 komuniteteve për shpërndarjen e disa dhuratave dhe zburimin e këtij projekti. Dua të falenderoj kompaninë turistique Bashkimi Rajsen për këtë iniciativë humane, për lotën këtë rast, por edhe raste të tjera që ne pasur si institucion. Në bazë të aktiviteteve jashtëshkollore, kompania na ka dhënë mbështetje për nxënësit me nevojë. Po ashtu në emër të shkollës, në emër të prindërve, në emër të nxënësve dhe kompaninë për mbështetjen dhe shpresoj mbështetja edhe në të ardhmen. Derisa drejtori i kompanisë Bashkimi Rajsen Ardian Ukaj ka theksuar se kjo iniciativë ka ardhur fal bashkëpunimit që kemi me këtë shkollë dhe ne si kompani në shenjë respekti dhe bashkëpunimi kemi shprehur këtë gatishmëri që të ndajmë mbi 100 dhurata për këta fëmijë në prag të festës së vitit të ri, kur diha që më së shumti gëzohen fëmijët. Ai më tej theksoi se kompania Bashkimi Rajsen ka një mesazh për fëmijët me shumë kënaqësi dhe dashuri, që sjellem këto dhurata për këtë fundvit me shpresë që të sjellim gëzim, buzëqeshje dhe momente të bukura. Ideja e nisi për shkak të bashkëpunimit korrekt, shumë veçantë mes shkollës dhe kompanisë tonë. Edhe ne si kompani kemi shprehur dëshirën të jemi respekt dhe një dhuratë simbolike për të nxënësit e kësaj shkollës që kemi bashkëpunuar shumë vite me këtë shkollë të ndërtuar. Edukatorja Elma Bityqi tha se me këtë dhuratë kemi pritur me shumë dëshirë sepse fëmijët tanë janë gëzuar dhe falenderojmë kompaninë Bashkimi Rajsen për këtë bashkëpunim që kemi. Ne i kemi pritur me shumë qejf dhe shumë dëshirë, pasi që fëmijët tanë të vegjël janë gëzuar shumë. Falenderojmë përzamatësisht kompaninë Bashkimi Rajsen për këtë bashkëpunim të mirëfill. Jemi shumë të lumtur për këtë mbështetje shumë shamirëse nga kompania Bashkimi Rajsen. Në fund u shpërndan dhurata për fëmijët dhe për kompaninë Bashkimi Rajsen u nda një mirënjohje nga drejtori i shkollës Hilmi Rexhaj.